sellem, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. O Vëllezër të dashur, siç keni qenë të informuar sot do ta kemi Recep Efendiu, mirë po shkaqe shëndetësore, nuk mundëm, dhe thote se ta sjellim atë dhe unë i thash më mirë ta ndërpresim, por nuk kemi humbur diçka. Do shte e kemi kohë edhe ma mirë, se son të e kemi edhe magistrin, e kemi pasë edhe çdo vit, por si vetë prapë përsëri në u përgjith me ftesën, Allah unë gjeleshanë në është përblef, une nuk du të humbi të shka kohë, po vetëm të përshëndesim magistrin e fëndiju në këtë avnita filin, që Allah unë gjeleshanë hu të shpërblef me shpërblime që i ka lartë madrije e ti. Pa unë burkohë, i apim fjallën magistri urnon. Në nërta Allah të gjithë më shqit më shqiplatit, dashu lezër, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fërën dhejt për ftesën, për mikëbritjen dhe për durimi që keni pas. Për shkënësi që vazhdojnë të takime, këto të bime, bashkëbisedime, shpresojmë që gradualisht hapa sahabe t'i arrim inshallah të këtë rezultate dhe prite për i thyrë takime dhe përfitojmë një qka edhe në nga mbledhimi ju i po dhe në që ka ndaj me ju. Kemi zgjedhur një tem që në konë shumë e banjohur lidhet ngusht me me aktualitetin dhe me synime tona, se qka ne synojmë, qka ne kërkojmë. Përgjësia në fen tonë është individuale, por është edhe kolektive. Do të thonë, kemi obligime individuale dhe kemi obligime kolektive, apo gjematore. Jenë disa gjona që bohën vetë, po jenë disa gjona që nuk bohën vetë. Do të me bashkëpunimin edhe të tjerë, edhe tjetë me participu, me morë pjesë në atë loj aktiviteti, në atë loj ideje, në atë loj projekti. Mirë po, para se të mendojmë që të bashkëpunojmë, të punojmë si gjemot ose si shoqëri, ne do të pa tjetër këtë shoqëri të ndërtojmë bi shtylla, të angrejmë bi themelet forta. Si kur punë e shpijes, në komendojmë për shpije, në mendojmë për me janë ndërtu themelet e mira, fella, që ajo ndërtes, ajo banes, me qëndru forta e shpi, edhe me qenë, me qëndru gjatë, edhe pas taj ndërtimi fillon vertikalisht, në thonë për pjetë. Da nëse pa regullu mirë, pa e gjithë problemin e themeleve, pa e ngritë shtyllat, nësë me bojnë shpijen. Pra ta mormi shembullin e ndërtesës për shembullin e një shoqërie. Shoqëria mund tjetë familja, shoqëria mund tjetë shoqëria ju në rrugë, shkollë, në punë, gjami, ku do të që jemi. Në thonë shoqëria e cila bashkëpunon, participon bashkë për një projekt, për një ide, për mes për para. Tash, së cila shoqëri ka kushtet e vete, ka themelet e veta. Na në islami kemi disa kushte tjera, kemi disa themelje tjera për me ngrit një shoqëri të shnosh. Dhe me fjallën shoqëri e shëndosh kemi për qëllim një shoqëri të pastër, shoqëri konstruktive, shoqëri që udhëhiqet nga besimi, nga ideja, idealet, nga objektivet e pastra. Jo një shoqëri e cila arsyeton një jetin për shkak të qëllimit, për një përfitim material, ose shka do qoftë, përfitim politik, ekonomik, social, kulturor, shka do qoftë. Ne kemi një matematik tjetër. Matematika jo është Kur'ani dhe Sunneti për e me dresme. Na kena një matematik të ahiretit. Ne nuk shohim vetëm e fitu, në thonë këtë dunjo, po na mendojmë edhe për me fitu e jetën pas dunjos, në thonë me fitu dhe ahiretit. Dhe na kur fitojmë diçka, ose kur ndërtojmë diçka, na shohim për mos me dëmtu tjetëri. Edhe pavarësisht etnis, pavarësisht besimit, na në islam e kemi për obligim, me respektu dhe më thonë, me pos drejtësi, me pos humanizëm, jo dhe më thonë me gjykuar bas të njërës ose gjus ose të fes,
sepse vlerat janë universale dhe Islami ka të gjitha vlerat njerëzore. Tash kemi disa prej këtyre themeleve. E parë është themeli i parë për më ngritin që është një shnosh. Ne kemi mësua me në tubidajin. E kemi mësua nga prej fillimin që kemi morë mësime për prindet e tanë, për vëgjallarve tanë. E kemi mësua me në tubidajin. Pra el iman. Disa e përmendin që e tauhid, një shmëria. Shtylla e parë, ose themeli i parë për me ngrit një shoqëni të mirë, një shnosh të pasër, aktive, me perspektivë për parëndare, duhet me këshu që të punë në imanit. Kuj kemi imanit? Imani është drita, është lulja, është uji që e gjallënon zemën tonë, e gjallënon shpirtin tonë. Nuk mundet kur gjo me funksionu, si pas bëtë kuptimit tona, konceptet tona, për më zhvillu, me përparu, me në tërtu një shtetë fort, me në tërtu një shëshnit fort, me u bona të qëshën, pa më poshtë, me cëpër parë, me u bot drejtë, me u bot pasët, të ndershëm, të dëvaqër, pa imon, të ne në bje sikur që është edhe më thonë, një përshemëll, njësh, nëse ajo nuk i ka zerët, më thonë që janë zerët, njësh është dhe më thonë kjo për që është e imonit, filimi, ronja, që na tutë pa tjetër, pe në gritë që është e imonit, tjerat shtylla, tjerat themele, se që është një nuk vlejë, ose janë të mangëta, nuk funksionan. Pra fjalla, dhe më thonë shtylla e parë është e iman. Qëko është imonit? Imoni on diçka që kanë thirë prej Ademit al-Islam dhe dhejt e pejgamberi fundit, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. El iman. Kë fjallë rrëdhë nga fjallat emë. Me ndihë sigurin që t'je i sigur, dhe thonë me gjithë Zotin, me ditë se po jeton të, edhe me pas një qëllim shumë të lartë jeta jote, eksistenca jote. Në onë ti me lidhë jetën tone, me lidhë punën tone, me lidhë shkollën tone, edhe punën që e banë ti në familje, edhe punën që e banë rrugë, shëshni, ku të qështi, ti me di që atë punë bëhe banë për Zotin e Madhrum. Në onë ti imani e iman, më ndje e sigurt, se gjdo gjë që banë ti, shkruhet e Allahu atë sërgjët, gjdo gjë që banë ti, shkruhet për me lejkeve, ajo shëno dikon, ajo rrugë dikon. Edhe këtu minja këtu bje hipokrizia, minja këtu bje, do thonë atë smundit e zemës, dyftyrsia, shumëftyrsia, pabesia, bje pastaj rritët energjit pozitive, ka më shumë vullnet, ka më shumë guxim, ka më shumë angazhim, ka më shumë përpjekje, edhe me këtë, ne kemi ngrit një prej themeleve të kësaj shoqërie, pra el iman. Tash kë imani, ne dim që imani është e para është, që ka thonë pejgamberi al-Islam, 60 sadik, ose në transmitim tjetër, 70 sadik. Fillon në fjallën, s'ka zot tjetër përveç Allah, dhe përfundon ma tjetër me heqën e pëngesën nga rruga. Më thonë, kjo është ajo ngritja e kësaj shtyllë e këti themin që nuk është aqe thjesht, si ku një rast kur Profeti Muhammed, paqja e Allahut qofshin mbi të, porositi një të largët që kishte ardhur me vetë pejgamberin alayhiselam, me ia dhoni këshill Muhammed alayhiselam, pas së cilës nuk do të kishte nevojë për një këshill tjetër. Kur i tha kul anantu billahi fastaqim, thuaj besova Allahun dhe përqendrohu në këtë besim. Qëndron me këtë bindjen, me këtë besim ushqeje, rrite, zhvilloje, dhe u mjaftu me atë dhe u largu personin. Pra e parë është, s'ka zonë të përveç Allahut. Kjo është një shmëria. është një shmëria. S'ka asë gjë, është i pari, para ti nuk ka posë asë gjë, është i fundit, pasin du të këtë asë gjë, është punicusi vetëm, është i vetëmi që ta kompër shteti, sundimi, është i vetëmi a i cili mund t'i ujë gjërat, mund t'i ngrej gjërat, mund t'kryoj, asë kush për një shti nuk mund t'kryoj. Dhe thonë është, kjo fillon, më thonë imani me këtë dhe përfundon me hesh një penges nga rruga. Sikur sot që thuhet që përmend shpesh ruajtja e ambientit, ruajtja e pasurisë, që ndikon do të thonë ambientin, shëndetin tonë, fizike, mentale, psiqike dhe shpirtërore. Më thonë kjo është ajo paketa
që ka përmend pejgamberi Islam, hyte e iman. Zoti përshkruan të çështje imanit, Allah e përshkruan se ata që të cilët e përmendin Allahun, zemrat e tyre gjejnë para hapije, e cimi nën, që të sotë. Para çdo punë, para çdo angazhimi kërkohet një lloj qetësie shpirtërore. Kërkohet një lloj stabiliteti që ti nuk mundesh ti me fillu një punë stres, me shqetësim, e i dëshpru, mi lodhë, i gakum. Kërkohet një lloj qetësie. Edhe besimin Allahun e sjell këtë qetësi, stabilitet. Sikur ti do të thonë, qetëso pak, relakso pak, edhe kthillen mendimet, shtohen energji fizike, edhe mendon më pastër, pa nervoz, pa stres, edhe i qasër që më thonë, angazhime dhe tua, projekte dhe tua, punë dhe tua, dhe ja delë banë. Allah o thotë në Kur'an, Audhu billahi min shaitan rajim, alladhina amanu, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Tash Allah po thot, ata që besuan, qetësohen zemrat e tyre me përmendjen e Allah. Momentin që ne përmendim Allah dhe gjejmë që zemra nuk po qetësohet, atëherë kjo zemër është ngarkuar me shumë probleme, është ngarkuar me shumë gjunahe. Kjo zemër është shumë e shpërqendruar nga dhikri i Allahut Azza wa Jall. Sepse një prej kushteve që zemra të qetësohet kur përmendet Allahu, po të rëqet lëkura, si kur kur dhe një mjek i largët, ose kur takojmë një familjar pas shumë vitesh, ose kur Allah në jepë një sukses edhe rëqet një prej qivit, prej gzimit. Edhe ashtu dhe thonë, kur përmendet Allahu, kur përmendet fjarë të Allah, të rëqet lëkura, do të pushra. E tash kjo është hushuaj. Prandaj dhe pejgamberi e sen ka përësi që ku t'jemi në rëku, ose ku t'shkëm sjeshtë, se nuk përbojnë fiskulturë, është të vërtej që të mjetë e namazit, është edhe aspekti kulturës fizike, në më thonë ajo, si loj terapie, është si loj fitnessi. Një po që vini namazit nuk është vetëm dhjetë e trupit, ose mi arrita të të mjetë fizike. Po edhe tjerë, në më thonë, psikologike, mendore, shpirtërore, përtej fiziku tonë. Edhe tash, ja mirë se më ka përësi që dhe kur shkëm në rëku, kur shkëm në stesh dhe kur dhjimë të jatë me pas të emi, dhe të mësë më ngutë. E me ndëvatë që të thojna, Subhanë Rabbi El Adhim, i lartë madhërur është Allah, i madhërishme, ku jemi në rëku, edhe drejtimi shpinës për qilin. Pas taj në stesh dhe Subhanë Rabbi El Adhim, dhe më thonë, i lartë madhërur i patëmetë është Allah, më i darti. Të janë dhe thonë, ose të këbirat, Allah është i madhe, Allahu Akbar, Allah është më i larti, ose s'ka të lartë, përveç Allah, se gjithë që ka përveç Allah, shumë e vogël, nuk mund të krasohet, si kur krasimi nuk olidehi me thëmë alë, Allah të akun shenjë bëtë më të lartë, më në bukur. Tash, tu të eni el khushur, ajo rat, ajo me mendu se çka thojna, me mendu se çka po veprojna, me i kuptu dhe në thonë mesajët e Allahut Azza wa Jall, me i kuptu mesajët e Islamit, me i kuptu fjallin namaz, me i kuptu fjallin zaka, me i kuptu fjallin sijem, me i kuptu fjallin gjami, me i kuptu fjallin Islam, me i kuptu fjallin Kur'an, me i kuptu fjallin Subhanallah. Edhe ky lloj meditimi, ky lloj rahatia shpirtërore të mendu në qetësinë, që sot pithojnë, shkencët e reja, se kemi një përhapje të madhët sëmundjeve shpirtërore në botë. Ta sa të që ka arrit një pjesë të botës, ka arrit zhvillohet teknologjia, ekonomia, ka përvu qitha të mjetë njësa i botë, edhe tani kanë fillu përshimi sëmundjeve shpirtërore. Kanë përvu të gjitha kënërci që kanë mujtë mi arrit. Edhe tash kanë fillu të sëmundjeve shpirtërore, dhe t'i këtoj meditimi, yoga, jenë disa përpjike për me i tejkalu këto probleme shëndetësore, probleme shpirtërore. Namazi e Islami është ajo kompletja të themelet një shoqëri e cila nuk e shkohet asnjëherë. Një shoqëri që kur ta merr udhëheqjen e njerëzimit nuk e shon një animi vjet. Kur ta morri musliman, kur ta morri njerëz të drejtë,
kur ta morra ata njerëz që kërkojnë me drejtësi, çoftë kundër tyre, që thot Allahu i lartësuar, ishhadu walau ala anfusikum. Kur ka drejtësi me suplime, më të lartë, Allahu të urdhëron atë që i lexon Kur'anin, të besim, dhe me nështim dhe me bindin dhe Allahu, të i thot dëshmë dhe kundra vetës, a kini pon të një të shkum gjikot me dëshmë kundra vetës. Dhe ato me bona një gabë, më ne vje, dhe me mashtrova, më trafova, më bona këto, më bëtë, s'ka ndohë përmërës të një stërin islame. Nuk ka ndohë asë një vend, asë një kohë, prej kohërave, përmërës të në kohën kur kanë udheq besimtarët e drejtë. Atëherë kur kanë udheq, ajo shëqëri e cila në krijet një për shtilave e imen. E imen. Më thonë, një qka abstrakte, që na vazhdimisht e ndihim dhe përjetojmë prezencën Allahut Azza wa Jall me fuqin, me dijen, me durinë, me pushtetin e ti, ndihim edhe prezencën e melekëve, ne nuk e shohim për ndihim atë, sepse ndihim i për hati e shpirtin tonë. Allahut po na i lëshon i rahatin edhe, një paqetësie në mendime tona, në sjelljet tona, nëse ne për një moment ne vrikosim ose humbim atë të ruar ose i dhënomi në moment që mund në atës në ndonjë paqetësie në shpirt. Edhe i bëjmë pishman. Më thonë, pendohemi dhe kjo është ajo vazhdimësia e besimit islam. Kjo është vazhdimësia që na mos me heqë ndonë nga rrugë e Allahut Azza wa Jall. Dhe s'ka njëri cilje ka shiju knacin e këti besimin, knacin e imanit edhe me dalë për i ti. Vetëm përveç ati që nuk i ka përvu asë njerë. Nuk ka mundësi një ta ta shijoj një mjarë në të rarë dhe të thotë nuk ha më, ose nuk e pi më. Pra ndaj Allahu po thotë në Kur'an, e ledhine e amenu, e të të me inu kulubëm, kulubëm, bidhi krila. E la bidhi krilahi, të të me inu kulubë. Valë, a nuk që të sohën zemër me përmendje në Allah. Pra një për themire dhe që fillum dhe me dhikrin, e fillum e besimin dhe Allah dhe zogjën, edhe kër lërgun një pëngjes, ose edhe kër jepë sadakan, ose edhe kër e korrigjon vetën, i shmongësh një, i lufton besit të tua, a këtë e bënë për shkak të qëtësit që zotit a ka dhuru në shpyrë, kini atë ratin edhe kjo qëtën të ju që thonë, drejt shëndetit mirë, drejt formimit kësaj shëshni të shëndosh. E dyta, është dash imani o diçka abstrakte, në thonë besimi jonë, siguria jonë, qëtësia jonë, pas te vjen el ibadë, themeli dytë i kësaj shëshni e shëndosh, që individi pra reflekton, është ibadeti. Në kërë edhim fjallë një badet. E kemi dëqur që fëmijë, alhamdulillah që kemi qenë për i familjër të uzu me islam. E kemi dëqur fjallë një badet. I badeti. Qëko është i badeti? Fjallë i badet të rrëdhë nga fjallë a abd. Mi po fjallë a abd, nëse përkëthejmë në qënë Shqipe, nuk mund të përkëthej fjallë ashtu si duhet, ashtu si e ka kuptimi fjallë a abd. Sëpse abd është përkëthyje rob. Abdullah, robi Allah. Në kush robi Allah? Në kuptimin, fjalla abd është njeriu i cili përkushtohet Allah të zëmëgjë. Abd, Abdullah, i adhuruari dhe Allah. Adhuruars, adhuruas i Allah. Që i dhuron gjithka Allah, i mështet dhe Allah, i dërësot Allah, dhe jo rob. Se fjallë e robë, në gjumë shqibë është kërë e mërë dika në zorë. Në dhënë ti e ki morë në zorë dhe ki borë robë. Ata i bje si kur Allahu, subhanë Allah, është i darë dhe i patë meta, si kur Allah e ka zonë robë. Allah nuk e imponon, nuk e imponon me zinë, sepse kemi për të argument, la e ka hapi di, nuk ka lënë besim, në fe. Po tjetra, Allah thotë që nuk i kryoha gjithë, dhe njerëzit për tjetër, po është të madhërojnë, dhe në të anjojnë Zotin, të drejtonë Zotin, edhe përse në dërgjegjën tonë, shpirëza tonë, që ndronë, gjithë mund e i kandindi, ajo dritë Allah, se ne jetë ajo nështë
frymë Allahut azza wa jalla. Allahu na ka dhënë edhe jetën. Dhe robi njeriu gjithmonë është në kërkim të Zotit, është në kërkim të Allahut të lartësuar. E tani, kur themi abd el ibada, ti përkushtohesh Zotit me adhurim. Tash Allahu përmend të çështja e ibadetit, ku thotë Allahu i madhruar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Thotë Allahu i madhruar, dhe kush vepron ndonjë vepër të mirë, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar, ta bëj më thonë për besimin të vet, për bindjen që ka ndaj Zotit, ta shpresoj shpërblimin prej Allahut të lartësuar, ati do t'i japim një jetë shumë të mirë, një jetë shumë të qetë. Për këtë nuk mund të kemi dilema ne si muslimanë. Mi përpra ta që endë në të ka përvuj një familje të rrimi, një familje që jeton me ibadet dhe një familje që jeton pa ibadet. Aty ku ka ibadet, aty ku respektohet koha e zonit. Aty ku se ka zhurë moment që t'jërët e zonit, në orë pak zhurëma, në orë të zonit televizorit. Ka më pak muzik, ka më shumë Kur'an, ka më shumë fjallë paches, dashuris, të respektit, të faljes, kënës këtë në ti. Ajo që shkatron një ju është mëria, është zilija, është në një masija, këpëfërcija. Zotë i në rrujt për e tyve, dhe Allah ju të zotë dhe lëshotë rahmetin, begatin dhe hidajetin ato familje ku nëse vlaj ba një problem, a i tjetër i thotë mija paske bo, si paske bo ma shumë. Ose i tjetër i thotë filan personi ka bu filan personit, dhe dhe thonë më shtu zullume, jo mu më paksu. Në ato familje ku ka i baden, aty ka paksit zullumet. Nëse dikush e ka bu një gabim, aty qërtohesh, nuk e vepru mirë. Aty i përshemot që dikush e ka bu një të mirë, dhe ka bu në rrugë, në gjamija, së në shkollë. Aj nuk e ladrën të mirën, nuk e ladrën të keqën, i thonë, sa mija pas ke bo. Ase, kur shpërndohet një gënjesht, ose një shpipje, dhe thonë, ajo është kjo shre atje që Allah ja ka garantu familje e muslimane. Talimih jenë në gumë, hajetën dhe jive. Dhe aty ne do të fusim rati, aty do të t'jafë që një jetë shumë të mirë, shumë të qenë. Tash, e i badetin, dim që për i badetin është në abdesi, për i badetin është namazin, për i badetin është zekati, pastrimi, pasunis, për i badetin është agjërimin, dhe jo vetëm gjatë muaj të Ramazan, po agjërimin përgjësi si të abit. Për i saj është edhe, për i badetin është edhe haqi. Shtyllet tretë, themelit që në isirë në thonë el iman, el ibada, vjen el akhlaq. Fjalla akhlaq rrjedh për fjallës khuluk. Në kredit din fjallën akhlaq. Alhamdulillah. Fjallorin ton, shqiptar musliman, ekziston dhe fjallori i terminologjisë islame. Sikur shumë fjallori në thonë pushave tjera. Ta shfjallë akhlaq, moment që thëmi akhlaqi, akhlaqi mirë dhe akhlaqi keqë, dhe thonë e kuptojmë që ka të bëjmë me karakterin njëriju. Akhlaq është karakteri, së ku me thonë që shqiptarët janë karakter të fort, edhe pëse në këtë shekull me këmë pashu probleme, dhe të fjallë për pasëronjës së vëdheqjes modhe të muslimande, edhe të shkëputjës dhe përqamjës së trojve shqiptarën, kemi pas shumë probleme, kemi kalim shumë në shumë periuda krize, edhe kemi fillu me dishu të vetja, kemi fillu me mund besime që shqiptarët janë kombi madhë dhe kombi me shumë vlera. Pra, akhlaku është formimi jonë, karakteri jonë, është morali jonë, është gjithë ajo sjellje jo që të regonë, në thonë që ne shfaqim jashtë vetës sonë. Në thonë gjitha të rati që ne e morim nga besimin, gjithë atë që e bëjmë nga ibadetet, nga namazet, pas ta reflektonë akhlakun tonë.
Mënyra si flasim dhe mënyra se si ne sillemi, dhe mënyra se si vishemi, dhe mënyra se si ushqehemi. Do të thonë kjo është gjithë është e gjithë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në çështën e akhlaqut porosit duke thënë alejkum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir. Çështën e parë që përmendet në çështën e akhlaqut është çështja e ikhlasit, është çështja e sidqut. Me qenë të sinqert, të vërtet me vetë vetën, pas me ranë kundërshtim me vetë vetën. Edhe që thuhet, mos me folë, mos me mendu ndryshe, e ndryshe me vepru. Po atë që mendojnë, atë ta veprojnë. Kuptohet duke qenë që ajo që mendojnë, tjetë hajë, tjetë për mirë. Alejkum bi sidqi, fa inna sidqa, jehdi, i dhe të birë. Po birri është devotshmëria, është pastërtia, që në udhëzon dhe thonë diçka që është shumë e lartë, është shumë e pastër. Por në qka udhëzon këj birri? Pejgamberi alayhis salam e ka lidhë sidqën e ka lidhë me xhenetin. Thot birri udhëzon për në xhenet. Dhe thonë fundi i njeriu të sinqert, njeriu të vërtet, njeriu që është i drejt në atë që thotë, ose e thot atë që e mendon, e thot atë që e ndjen, dhe është i sinqert, është besnik, ajo të ta udhëzoj për në xhenet. Po e kundërta e kësaj, cila është kedhib. Thot fe inne lë kedhibe, jehdi i lë fujur. Po inne lë fujur, jehdi i lë nam. Tash, fujuri, i përhop janë të gjitha të këtësijat, të gjithë ato që janë të papastra, që janë imorale, gënjeshtra, që thotë ndryshe është nëna e të ligave, ose është nëna të këqijave. Gënjeshtra është gjë më e keqe se nëna humb lidhjen me vetën tonë. Mund kur gënjejmë, pastaj prej gënjes vjen mashtrimi, vjen tradhia, vjen drezit, vjen lojkat. Dhe në kohën moment që ne gënjejmë, ne shpusim lidhjet tonë me shpirtin tonë, me zemrën tonë, me mendimet tonë, ne nuk kemi vetvetja. Dhe ne nuk mund të ecim tutje apo të arrim të mirat e Zotit as në këtë botë dhe as në botën tjetër, Zotin na ruaj. Pra, wal fujur, në thonë, sonjë qëka është gënjesh të udhëzonë, se qonë atë që është me keqe, në thonë të me keqe jam. Dhe ti kjo wal fujur, udhëzonë, ose drejtonë se shpije në zjarë. Allah në ruaj. E katërt është një prej themeleve, është el adl. Një prej imave të bukur të Allah të lartësuar është el adl. Allah është i drejtë. Dhe kuptimi i fjalës el adl është mi dhënë hakun se cilës gjë atë sa i takon. Të qenët i drejtë në çdo çështje. I drejtë edhe kur shehemi, mos me tepru. Të drejtë edhe kur flenë. Edhe në raportet me familje, me bashkëshortet, me fëmijët, me prindërit, me shoqërinë, me qinjin, me xhamatin, kudo që jemi. Do thonë, el adlu me vendosë, do thonë, drejtësi, ose me adhonë hakun çdo gjëje atë që i takon. Kurse tjetra, është një që njëtë shumë në shoqëritë e vjetra muslimane, e shura është konsultimi, mendimin ndryshe, që thot një menjë asë një menjë, një menjë, tri menjë, pasaj bërë një, dhe më thonë një mendje, dhe më thonë pasurohet. Në islam në shoqëritë, në shëshrit më të vjetra, para nesh, muslimanve ka pa shumë konsulta, konsultime, bashkëbisedime, me rremendimet, për me gjithë një problem. Nëse shëshrije ka këto themele,
duke fillu nga imani, besimin dhe Zotit, pastaj reflektimin për kushtim e ibadet, pastaj tjetra ahlaku, mësidhje, moral të qenit i drejtë, sinqert, besnik, pastaj el adlu, pra drejtësia, dhënja gjërave në vendin e tyre, pastaj e shura, konsultimi, është rrahje mendimeve. Do thonë një prej themeleve për një shoqëni çnosh, është mirë që të rrehë mendimet, me vendos një temë në dras, edhe me diskutu familja. Mos më u imponu mendimet. Kjo ka qenë, që në kone për një nërë, kanë qenë edhe në kone për një nërë, në kone për një nërë, në kone sahabëve, kone të tabiinëve, pra ndaj ka pas zhvillim, ka pas përparim, të s'ka kush me tek nejnë, ose kështu si mendoj unë, ose heq. Edhe në moment që më pranohet mendimi ti, a i shkëputët nga shëshëria. Edhe shëshëria përqahët, ndahët. Pse, mëse pas, se të cilin të ajo për mendimin edhe atë. Edhe gjdo mendim kontribon për një mendim. Edhe e bot një mendim. Kjo është ai ideali i shëshërisë. Kjo është shëshëni e shëndosh muslimane. Në nëse cilin jetë mendimin, edhe ai mendim, e nëzër një mendim për bashkët, edhe se cilin dihet pjesat i mendimit. Dihet pjesat i mendimit. Dhe thonë, nëzër një subjekt, një tim, edhe diskuton gjemot, diskuton në familje, diskuton shëshënia, edhe kështu ngrihet një prej themeleve të kësaj shëshënie. Se ti edhe nësi ke këto, nësi nuk e ke konsultimin, bashkëpunimin, bashkëbisedimin, këto të thonë, me respektu mendimin ndryshe dhe më shprejnë se cili për me hapë mendime tona, me që i më të hapur, atëherë ne nuk mund të arrujnë një shëshri funksionale, sepse ne po flasim për një shëshri të shëndosh, e cila bashkëpunon, e cila mendon, beson, vepron, sillet dhe përparon. Tjetra, dhe fundit, është esekine. Ne përmendëm në fillim qetësinë e sukun, që pa qetësinë shpirtërore nuk arrihet kurrë. Pa po stabilitetin psiqik, stabilitetin qetësinë mendore, qetësinë shpirtërore, ne nuk mund të funksionojë. Pra esekine që është përmend te fjala e Allahut që qetësohen zemrat, ku përmenet Allahu, ka për qëllim futje dhe veprim të gjithë fiziku tonë, mendimeve tona, shpirtit tonë. Do të kalojmë të një pjesë, ajo që e bënë, pra, përmendëm themelet për një shoqëni të shëndosh. Mirë po, brenda kësaj shoqënie, do të funksionojnë individet. Tash, një grup, prej 3-4 vetë, mund të konsiderohet individ. Nësa ata punojnë në një projekt, është një individ. Ata ndihmojnë njëri tjetën për realizimin një projekti. Ata ndihmojnë njëri tjetën për zgjidhjen një problemi. Dhe kështu ata bashkëpunojnë. E para që është që thuhet e shaksie të sewije, ose personaliteti që ndryshëm, e cilin fillon që thmon të ndërtoj shtëpin nga e para. Po, mëngjes fillon pak, drek, një këndi, në kësham një ci. Më thonë, vazhdimisht vazhdojnë ndërtimi. Ndërtimi karakterin, ndërtimi personalitetin, ndërtimi familjes, nuk i për pishman. Se to ka nuk mund përnohet për të për fillimit. Po përnohet sot pak, nëse përnohet pas nëse kështu vazhdimisht. E shaksia të sewije, është ajo, ajo personaliteti që ndryshëm, që e vazhdo një projekt dhe për të përnohet ka pak, nuk të shprovët. Që thot, ka thonë, për Ameri, sallallahu alaihi wasallam, kur thot për punët të mira, cilët janë punët më të mira? Ka thënë që punët më të mira janë khairul a'mali adghamuha. Punët më të mira, më të bereqetshme janë ato punë që i bojnë vazhdimisht. A do të thonë vazhdo një punë si për shkollën, se ti mund ta fillosh një projekt 10 vjet, 15 vjet të realizon. Sot diçka nuk i interesie le. Ja tut për ditë ka pak. Një ditë pa pak, një ditë ma shumë. Është me e si që
puna hajrit, puna e mirë vazhdo, si këto dhe si këto takime. Në vazhdo punë të mirë. Nuk është më nësi sa për krasë, sa nga drosh, sa nga drosh, sepse ne thamë që kemi besimin Allah në zërgjë, dhe sënë që qëto vej për shpërdehet, sa të qëtë të këj e vogë nga jo, ajo ka mu do të shpërdehet. Cilë është e pare që e banë nga banë e përsuritet, a është e të mejus. Pejgamberi Alislam ka thonë nësë banë një kopje, e keni një në herë këtë antithë pejgamberit Alislam, mos kopjoni. Mos kopjoni. Mos u bani ima. Mos u bani kopje, dhe më thonë, jini vetë vetja, dhe Allah muni me diqka. Sepse si cilët Allah miljarësorit ka dhonë një veqërin, ka dhonë diqka që të të zbuluna. Dhe ta smush me zbuluna se ti nuk doli pak njërës pak, më të bloku pak truni, për me të gjithë një problem. Nëse ti nuk i angazhim, ti nuk mush me kuptu se qëfar Shka t'ka dhonë Allahu t'u, i pravon, edhe e angazhohësh, ban i shtihat, ban përpjekje, edhe Allahu pa tjetër që nuk e humbë angazhime tonë. Vjetë me thonë dhe merë rezultatin, edhe e të gëzën shumë. Pra e të me ju s'mo da dhumë i diqka, të qeni t'i veçantë, edhe aty ju përkushtu, do e thonë. Tjetra është të febul. Ne kur kujtojmë periudhën e profetëve, periudhën të ndryshme të profetëve, përkujtojmë kohën, krizat e pejgamberit alayhis salam, ne habitemi me optimizm në pejgamberin alayhis salam. Ku e morë gjithat fortë pejgamberin alayhis salam. Gjithat guxim, gjithat shpresë. Ne di poshtrimin që e përpjek nga bonë, të dërgojë të Allah, e di me këtë që e kanë bonë. Dikur një rrje që i thoshe që e minë, fillu me thonë gënjështarë, magjistarë, i qmendur, dikur i thoshe një arë pesniku, i sinqerti, i drejti, fillu të e shajtë, fillu të shpi për ta. Edhe kush? Familja. A ka ma kës, a ka ma rënë që familja me qajtë. Edhe kur shonë agja, agja lartë, kur shërinë, që ka thënë tjetë, ato e njojnë ma mirë. Dhe thonë me gjithë atë për nga mirë, se ka që mu të thejë, ka që i shumë optimist, subhanë Allah. Kjo është për ullëzimit zotë të kërcuar. Ska mundësi, në sprova që ka kalur një njëri, si profeti Muhammed, me qëndru këmë veta. Ju kujtuat rasti, kur atia i hedhin të mbrenshmet e plancët i hedhin në kahror, thyrën në kahror për janë hejtë alesma. Si u sot, i tërgurë i Allah. Ja përbitoj kërënërin e fisk kër ish, pja përbitoj në lera. Ato ofendoj për janë rësëm, për janë rësëm, pja përbitoj në lera që kanë. Ose shkeni kështu që jeni qmendur, a nuk umë njëni, unë jam i birë i Abdullat, unë jam aj që thërit është a besniku, i sinqerti, i drejti, dhe atë që unë, atë që pjë thras në udhën e drejtë, në udhën e mjësisë. Pra, me gjithë ato vujtje, ato peripecije, ato problemi që jë shkaktun, për nga me dhe rizan, asë njëherë për nga me si nuk po që ndonë nga uva. Asë janë ku të shpru, si me thonë dhe sot, unë e bona mirë, nuk bajmo mirë. Rash me një problem shkollë, nuk shkoj ma. Probe edhe njëherë, që thua të përrejtë si problem dhe i trafotarë. Ashtë e konstatu me për ati që i brojtojnë. Kanë konstatu që përrejtë si dhe i trafotarë provonë. Të është edhe më tepër. Në konë, më më vetën si përrejtë, në bëllu trafotarë për shdo punë. Qo për pace, qo për sukses, qo për dashni, për respekt, për lidhët familjare, i ku qitori ka shku, trina nuk i shkoj mon, ose i ku pun një nuk i foli mon, foli dhe 2 herë, 3 herë, 4 herë, foli, pos më këshio, mos këshio, po për më shalë, dhe qaje, ti të fitu, ti e fitu si, amo ti për kërkon që dhajme fitu, së është taj bindja dhe më dhënë, është taj besimi jo që ti do me shpëtu ata, ati tomi me fund zemrë tira ati, dashnin, pacen. Po
Por kështu ka vepru pe jam e Islam si kur rasti kur i shumë fëmijë ato fizë do bën bashkë pra me përhapat të lashën që i dëshin ja bo pe jam e dar Islam. Dhe dhe dini ata kur i erdi fuqia ndihma nga Allahu, mbështetja, shti bashkë dy kodrat, çka tha? A tha, bani të rosha me pas shëllu, dikush për nesh, Allah në rrët. Edhe ta e mendoni që njerëzit asaj kohë kanë qenë shumë të pështisë njerëzit kësaj kohë. Kanë qenë shumë të rezikshëm. Ata njerëz kanë varrosa dhe bijat e tyre të gjalla. Në thonë kanë qenë në një nivel shumë tullt të vedijës. Me gjithë këtë, pejgamberi Islam ka qenë shumë i qetë. Subhanallah, me jetu se me jetu. Me jetu nga me një shëshri homërsh, LGBT-ja që mi thonë, një shëthurë dhe prishu moralisht. O shumë e vështirë. Me jetu me një shëshri që vje dhe rrenë, nuk banë keqpa, nuk le keqpa po. Edhe me më vendë më konë, në shëshria më konë që e. E këshmi morë prapë edhe i këshmi dhe këtë për shtetin që në pakonë. E kështë në bindë edhe Macedonët. Qëka kamë është edhe jam bita ademet? Edhe pun pëjtia, edhe kumë pëjtia e kështë në bindë. E kështë në afru në figurë në pastër, lartë, Muhammedi së Allah, në Jusës. Jo t'i e për taj, ajo pa qyra ndryshe së kur ne përpasojmë një ishëm të vrashtë, përpasojmë një ishëm të dëshëm. Pra ndaj, Allah në sutë të Bekara, për thotë, Nahadu dhe bilahi me shëtan rajim, bismillah rrahman rrahim, po këdhelike gjaalekum ummeten vësata, li të kun shuhada ale nes, vë e kun e rësul alikum shahida. Kjo si kur me thonë, nësë dënë me pas hisën e pejameda e islam, nësë dënë që e pejamesa me dëshmu për ju në gjukat, ata ju dhëtë jenë me satar. Li të kun shuhada ale nes, po këtë thejnë një qërënë të këmë të nësitarit e këmë shuhada ale nes, që ju të dëshmoni moralin dhe karakterin e fes. Ju të dëshmoni me sjetë tuaj, me vepra tuaja, me qëndrime tuaja, ta dëshmoni që jenë vëdhën e drejtë. Nëse doni që profeti Muhammed me dëshmu për ju në gjukatë, që ju këni drejtë. Sepse e gjitha jo në pjesë e mëllë nëse që shojnë, që pëndohë për nesh, ajo nuk është prej pejgamberit. Ajo nuk është prej Allah për lartësuar, po është rezultat i shkëputjes që ne kemi, ka ndonë i shkëputje, periuda, krize, sprove, që jemi shkëpun nga mëslimet. Tjetra, te formimi neve si individ, e istifeda, min këbrat, o të gjarë u në akharim, o shmime të fitu nga përvoje njerëse. Ne nuk du të është për një përvojnë, me jetu të rrë jetu dhe nuk du se këtë qështje që nga kështu dhe këtë qështje nuk që nga kështu. Do thonë me përfitu nga përvoja e të tjereve. Me i morë përvojën dhe praktikën e të tjereve. Ku të qënë të e përvoj? Në islam është halal, nëse ajo është një përvoj mirë, ajo është një praktikë mirë, është një eksperiencë mirë dhe du të marë. Dhëbë të nëpë sa atër u gëdhëbë. Tash, qështje i dhërimit, a thot a i fjallet që mos me mërë dëndime ku i dhëru shumë ose ku i shumë zhu shumë. Kjo është taj që i stëmë është mesatar. Është te e ekuilibrit, ekuilibrit. Kemi shumë shembuj që të regon ku i thotë profetit, unë edhe flejt, edhe zhohën bëjnë namaz. Edhe martohën. Edhe agjeroj, po dhe nuk agjeroj, u shemë gjë ditës. O është e ekuilibri, me satar. Ta shëllë të qështje i dhribit, më thonë tjetë një loj me satar, më thonë më smanu. Edhe këtu doktor nëvës, është të të përmbajtja në momenti që ne zëmrohemi. Se të cili prejnesh kemë pas ato momente kur ka shpërthy me i dhirive, s'ka mujt me e përmbajt, po nuk ka ndohë asë një njërë që ka vëjtije dhe ka, dhe më thonë, në gjegjen,
mos një ndjekesh për s'ka qës nuk arrit të vetë përmbahet. Lezër, për fund, do të përmendim ajo që bën bashk si individin dhe shëshrin, që Allah lartësuar në dy ajete, ka folë për profilin e besimtarit. Profili i besimtarit. E kemi në surtu, edhe në surtu minu, është përmend el muslim u muslime. Muslim që i nështrohet udhëzimit të Allahut. I nështrohet i udhëzimit. Është i udhëzim, i nështrohet. Kjo është fjala muslim. Flet, mendon, lëviz, si pas një udhëzimi. Pastaj el mu'min, në shtrimi plot, sigurie plot, besim. Pastaj el kanit, ullje koke dhe gjyshmarie. Pastaj el sadik, i sinqert. Pastaj el sabir, durimtar. El khashia, që thamë hushu me nështrim, me të gjushmëri, të e mendu atë që ne të ndish madhështin e atyre fjallëve që të thu gjatë punës, gjatë adhurimit, pastaj el më të sot dik, a i cili jep dhuron, bujarin, e sa im, a i që agjeron, pastaj el hafid dhe furuqë, ata që rrujnë shikimet, ata që rrujnë nga imoralitetet, e dhekirullahi këthiron, ata që e përmendin Allahun shpesh, vazhdimisht, qoftë diçka e mirë që i ka ndodhë, apo qoftë diçka e tjetër që i ka ndodhë. Pastaj, fys salati khoshe, pastaj dhe gjatë namazet është përmend, njërë specifike kusho të sale dhe thome pas në shtrimin e plot kujdesin, vëmendjen dhe frikë respektin gjatë kohë sa ime duke o falë. Lezër, ne ku shkënë të mjeku përnep një recet ose ku blendi shka pekim një uzin përdorimit dhe një prej kushteve të namazit që na me e përjetu namazin edhe më uknoq edhe mos me thonë për hekim gajde. Dhe shumë e përhapër është në këtë qekën e fundit të 40 vjetë ose këto 20-30 vjetë e fundit e falim një namazit të hekëm gajle. Dhe namazit si barë, edhe gajle. Unë du t'i mi kuptoj ata që e thonë këta, të heqë obligimin. Mi po për jamere sem kër i ka thonë Bilalit, ka thonë e rihna, edhe me na knoqë. Si me thonë, hajde që mi falim i knoqëmi. Jo atë që mi falmi të hekim gajle. E të është receta që na mos të aftojnë a mokë këtë fjallën të hekim gajle, është të mendojna që na jemi lidh me Allah në zëqe. Që nuk ka sukses, nuk ka kur gjo të Allah në zëqe. As syni, as veshi, as dora, as kom, as zemra, as mendimet, as gjua, qështë ka fillon për i zotëriut madhë. Bretin bretrëve, i qëtë pushtetshmi. Gjëtë vulloj halë që këti, të jalota së gjithë. Oshë interesant që në kohën e pejamenit Alisëdem, me gjithë pushtetin që kam posë, në prezencë që kam posë pejamenit Alisëdem, doja ka qenë arma më e fortë të tyrja. Për kundër periudha fuqijet për shtetit të muslimanve, duaja ka qenë ka vazhdutjet arma më e fort e tyrja, sepse duaja është me stil dhe Allah, subhanu ta'ala. Kur kush nuk t'ati halë e më misë Allahu. Që të regohet një prej uljave, ka thonë, për si për i lutësh,
si po i lutesh Zotën. Do thotë, unë kam nevoj me ja të regu Allah të halet e mija sa i me dit. Pe që thajmë, Allah të zgjithmi. O Allah amë. O Allah përgjigju. Pra, edhe nëse jemi të pasur, edhe nëse Allah unë i rikëthem për shtetin që në takon. Në përmjet të rëndësis, në përmjet të themeri dhe ngritë e kësa i shëshnije, vazhdojnë doaja tjetë arma i besimtarit. Oshtë ajo përveç që është ajo me ndji fuqinë ma shtinë Allah të azogjeli dhe atë rëhatinë shpirtrore, por është edhe një shkarkim i energjive negative, doaja, ka shumë fuqinë. Edhe, pra një prej recetave dhe më që ne gjatë në atë namazet, të ndihë malështinë Allah të azogjeli, të ndihë malështinë e Zotit. Edhe, të përjetojmë knatësinë e namazet, e të mos thojna, të hekun gajle, po të falime që të knoqeme. Edhe kur të arrinë të falë që të knoqeme, ju garantoj sukses në matë. Ju garantoj pashën dhe dashurin familje të uja. Ju garantoj sukses në punë, shkollë, në rrugë, ku do? Nëse arrinë atë knatësinë që ka përmendë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tjetra, morë dhe një level. Tash atë di mediat komunikimi masiv, komunikimi lirë, atë me të vërtet janë bote për ta. Rrjetet sociale, homes, këto që i kene në Facebook, ose rrjetet tjera se për i bojmë reklam, për ajo është pjesë, apo pjesë aktivitetit tonë. Dhe dhe ne du të amarim gjisën tonë, sepse ne e thamë se gjithë shka i pare dhe i fundë është Allahu, atë i shumë lojme ndryshme. Tash e thejme të ndryshme. Na është mirë, ose duhet që mesin pari, tjetë morë dhe anë i lëgu. Mos më morë me gjënat kota. Qka boni fila fistekin, fila mbendi, a e dini se kështu e tjetë. Morë i në një gjitë tona, morë i në kohën tona dhe në dërshpojnë në mërzisin. Pra, ka përmend Allah lartësuar në Kur'an, se një prej karakteristikave të individet besimtar, që është pjesë e kësaj shëshirë të shëndorë, sa jo është më rridun anë i legu, refuzon të kotën, fjarë të kota, ose qështi të kota, lisë zeketin, vehin dhe japin, zekatin, pastaj hajatul emel o të ferul amelija. Në samë fillim, tjetuarit në optimizm, të jetuarit me shpresë dhe me bindje ndaj Allahut të lartësuar. Vlerësat të dashur besimtar, këto që përmendëm, kishin të bënin pra me themeljet e kësaj shoqërie, dhe kjo shoqëri mund të jetë grup brenda familjes, grup në punë, grup në shkollë, në xhami, kudo që jemi, dhe në këtë mënyrë mund të funksionojë, të jetë shumë funksionale, të jetë shumë aktive, dhe Allahu ua ka garantuar atyre suksesin. Dhe kushdo që i aplikon këto që përmendëm, me emrin e Zotit, ata do t'i shijojnë të mirat e kësaj bote dhe të mirat e ahiretit, insha Allah ta'ala. Lezër, mendja e besimtarit është mendje kreative, do t'jetë mendje lirë, dhe çdo shkencë, që është e hajrit, është e dobishme për ne, do të shfrytëzojmë. Lusim, Zotë i lartësuar, së nëj pastoj zemra tona, të nëj pashoj ato, dhe sukses nuk bënd brejna note, ne dim për vojën e nuhut, po nësë po, në shodë nuk kanë zhotë sa nuhut, se nuhut a njësën i ka zhotë 950. Po inshallah, me që jemi umeti Muhammed dhe Ali sallallahu alaihi wasallam, 23 vjet, apo? Jo ma shumë. Disa për tyre kemi kalu shumë kriza, sot jemi më bashkëpunus, dhe gjojmë, edhe më tepër përlecojmë, dhe kjo është i shenë që ne kemi shumë vite që kemi kalu në këtë pjesë të këti 23 vjeqarit. Lusim, sotit që ta gjemë rahatin në shtë dhe për të mje që ne bojmë, ta forcot besimin në Allah në madruar, në shtohet më shumë bështetja dhe besimi që Allah është garantusi jonë, onë suksesi jonë, është
ai që në një këqyr edhe inshallah fundin e khajr pa tjetër sepse Allah në Kur'an thot vërtet besimtarët do të trashëgojnë udhëheqjen apo do të trashëgojnë tokën dhe kemi shemboj të muslimanëve që në përmjet drejtësis, në përmjet zhvillimit, në përmjet respektit, dhe në përmjet i badeteve të imanit kanë arrit me përmjësu gjendin e tyne, dhe ne nuk kemi lërë, inshallah Allah nga mundëson, saj me edhe gjallë, sepse mjaft kemi vujt, edhe ato që jam atë vjetër, mjaft kanë kalu ko të ronda, inshallah sa më shpejt të shiojmë sukseset tona, inshallah, të jem pranu vepra kundët tona, والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.